Mirë jemi rikthyer pa humbur kohë, jo me disa prej zhvillimeve kryesore. Avokat Sokol Mëngjezi vjen të jetë ende në intubim, megjithatë gjendja e tij ka përmirësime, pasi skaneri rezultoi me ulje të ëndjes në tru. Sot do tentohet nga mjekët zgjimi i tij gradual. Ai u dhunua pak ditë më parë në zonën e Ish-Bllokut, sapo la fëmijën në kopësht, ku disa persona e goditën duke lënë pa ndjenjë. Ministri i Arsimit reagoi pas publikimit të tezës angleze 30 minuta pasi nisi provimi maturës shtetërore. Duke e quajtur akt të shumtuar, Ministri i Arsimit tha se publikimi i tezës nuk cënon procesin, ndërsa provimi po zhvillohet me standarde të larta. Kryeministri Edi Rama gjatë intervistës me gazetarin Giorgio Motola për emisionin Report në Rai 3 paraqiti foton ku është rrahur nga shiki Berishës në vitin 1996, teksa kthehej në shtëpi. Ndërsa gazetari e pyeti kush ju ka tradhisi kështu, Rama tha se e bëri burimi i tij i besueshëm që gazetari intervistoi më herët. Deputetja Monika Kryemalli tha se Komisioni Antikorrupsion është jo transparent, por ndryshe nga kreu i partisë Liris Ilir Meta, si pasaj opozita nuk duhet ta bojkotoj pjesëmarrjen në këtë komision, pasi kjo nuk është zgjidhje dhe e dëmton më shumë kampin opozitar. Deputeti opozitës Xhelal Mziu u thirr në SPAK para ditën e sot, me lidhur me dy tendera për pastrimin që janë kryer nga bashkia Kamës kur ai ishte kryetari i kësaj bashkie. Mziu tha pas daljes nga ambientet e prokurorisë së posaçme se u thirr si person në djeni për tendrat e pastrimit në vitin 2019. Kancelari Gjerman ka deklaruar se NATO është e gatshme të mbrojë çdo centimetër të saj, duke përcjellë një mesazh edhe për presidentin rus Vladimir Putin. Në forumin ekonomik të Gjermanisë lindore, Scholz tha se Gjermania luajti një rol kyç në praninë e aleancës ushtarake në Baltik pranë kufive rus. Grupi artistik italian Artemis Danca solli në teatrin në Antik të Butrindit një interpretim të mrekullueshëm të katër aktorëve të operas Voci di Donne nga kompozitori legjendar Puccini. Shfaqja realizuar në Butrind çeli dhe si pari në javës italiane të kulturës që do të ketë një larmi aktivitetesh deri më 8 qershor, jo vetëm në kryeqytet.